Presidenti Joe Biden ka aktivizuar mekanizmat e qeverisë federale në përpjekjet për të ndihmuar zonat e prekura rënd nga thuja e fuqishme që shkaktoi disa viktime në shtetin e Mississippit. Të paktën 26 njerëz u vranë dhe dhjetëra të tjerë u plagosën, ndërsa thuhia masive përfshiu disa qytete. Ekipet e kërkim shpëtimi në teren vazhdojnë përpjekje në zonat e dëmtuara rënd. Qyteti Rolling Fork me rreth 1900 banorë në Mississippi perëndimor u godit më së shumti nga tornadoja, duke u tjetërsuar në një gërmadh. Stuhia masive përshkroi një trajektore rreth 270 km të gjatë në një harë kohor prej 60 minutash. I have seen better days, but this is the worst I have ever. This is devastating. Kam parë ditë më të mira, por kjo është më e keqja që kam parë ndonjëherë. Tornadoja ishte shumë shkatruese. Shumë kujtime që kisha këtu janë shkatruar, një fatkeqësi. Jam zemërthyer. Disaster. Devastating. Friends lost. Damage. It is heartbreaking. Honestly, I don't know what to do or nothing else. E them sinqerisht, nuk di çfarë të bëj. Nuk kam mbetur asgjë. Un kam një shtëpi tjetër dhe do të shkoj të qëndroj atje. Tani për tani po përpiqem të pastroj këtu, sepse shiu po kthehet dhe nuk ka asnjë mënyrë për ta mbajtur ujin jashtë. This particular storm was different. So kjo suhi ishte ndryshe, ishte shumë e fortë. Unë nuk kisha në dijenit të saj, por kur dëgjova zhurmën e çuditshme, erën e fortë u futa në bodrum. Fillova të lutesha dhe i kërkova Zotit që të kujdese për mua. I just started praying and saying, you know, Lord, that I've been good and bazuar në të dhënat e autoriteteve lokale, tornadoja goditi zonën e shkatruar me era me shpejtësi 265 deri në 320 km në orë. Shërbimi kombëtar i motit paralajmëroi për përkesim të motit të dielën, përfshirë era të forta, breshër dhe për tornado në pjesën lindore në Louisiana, në jug të Mississippit dhe në Alabama. Rreth 26.000 klientë janë pa energji elektrike që nga mbrëmja e së shtunës në Mississippi, Alabama dhe Tennessee, për shkak të stuhisë, sipas autoriteteve.